Partia Democratica e Kosovës sot ka dorëzuar kallëzim penal kundër antarëve të bordit të zyrës së regulatorit për energji në lidhje me tarifat e reja të energjisë elektrike. Pas dorëzimit të kallëzimit penal, sekretari i PDK-s Bajrushi Xhemajli tha se zëreja, sipas tij, pavarësisht të detyrimit ligjor për të zbatuar vendimin e gjykatës, ka dezinformuar opinionin publik se gjoja vendimi nuk mund të zbatohet pasi ata do të ankohen në gjykatën e apelit. Në lidhje me këtë, avokati PDK-s Faton Fetahu tha në rast se qytetarve ju vin faturat e energjisë me rritje, ata kanë të drejtë të bëjnë padi individuale ndaj Keskos dhe zëres. Të ndjekim deklaratën. Faturimet e shtretë, me tarifën e shtretë, e cila nuk ka bazë ligjore tashmë. Qytetarët e Kosovës, të cilët tarifohen me çmimin e shtretë të energjisë elektrike, kanë të drejtën, kanë bazën ligjore, që në mënyrë individuale të padisin Keskon, Kecin dhe zyren regulatorit energjisë për faktin e tarifimit të shtrejt, sepse ky tarifim, ky vendim i zërejës nuk është në fuqi, rrjedhimisht tarifimi nuk ka bazë ligjore.